Erjon Velia është shpallur zyrtarisht fitues e zgjedhjeve për kryetar të bashkisë Tiranë. Komisioneri shtetëror i zgjedhjeve Ilirian Cilibashi vendosi në mbledhjen e kësaj të premteje t'i jap Veliajt mandatin e kryebashkiakut pas fitores në përballjen elektorale të 14 majit. Dhënien e mandatit të kryetarit të bashkisë Tiranë zotit Erjon Velia mbështetur nga Partia Socialiste e Shqipërisë. Rezultati i zgjedhjeve tregoi se Erjon Veliaj, i cili kandidoi në ciklin e Partisë Socialiste, fitoi mandatin e tretë si kryebashkiak i Tiranës, pasi mori mbështetjen e 158.856 qytetarëve. Në raport me rivalin kryesor Belind Kolliçin, Veliaj mori mbi 58.000 vota më shumë. Gjithashtu, kryekomisioneri Ilirian Cilibashi vendosi t'i jap mandatin edhe 5 kryebashkiakëve të tjerë, fitues të zgjedhjeve lokale. Socialisti Emirjan Asaka u shpall fituese në bashkinë e Durrësit, Pierin Dreu në bashkinë e Lezhës, Sotir Aqfilu në Korç, Ermal Dredha në Vlorë dhe Artur Bushi në bashkinë e Krujës. Pra mos identifikimin apo problematika tjera që lidhen me funksionimin e tyre, çka ka bërë që procesi votimit të një...